Ky është kujtim lule, hidrauliku që ka një jetë me ujin. Prej 50 vitesh është pjesë ndërmarrjes ujësillës kanalizimin e Shkodër. Dita e fundit e punës është e veçantë për të. Ishte vetëm 14 vjeç kur hidrauliku Shkodran kujtim Luli nisi punën për herë të parë në vitin 1972 për të vijuar me 5 dekada në ujësillsin e Shkodrës. Në ditën e tij të fundit të punës, 65 vjeçari rrefen se cila ishte puna e tij e parë dhe mjeshtrat që gjeti aso kohë. Ujësillsa kam nisur në vitin 1972. 15 nuk i kishe mosh hala në atë kohë. Kishe po mru klasin e 8, vetëm këto. 50 vjetë. Puna jeme e parë kena kënë të shpjet e bëgjë, kena bu një tërmë, me asë të në basën një dhe farë me di kërmi. Kam punu më në me mjeshtat ma matë nërshëm. Mark Veli, me se fërmu që e dorë zoto, kena kënë një brigatë për 11 vjetës. 65 vjeçari ka ende të freskët vitet 70 kur në Shkodër u instalua rrjeti i furnizimit me ujë të pishëm. Ujësillsi i Shkodrës është formuar në 68. Rrjeti ujësillës më ndër kanë fillu më ushtin rrëdh viteve 70. Edhe bajte ujë i rrjeshe bashkëmisht. Kam punu në Kozhnje të mësitës madhe, Mali Hebe, kam punu në Rak, kam punu në Mes, në Blik. Ujësillën e Velipojës e kam instalu me i farë më zafermu që për herët parë u vu një pomp në fshatin Trosh, ku u furnizu komplet zona Velipojës me ujë. E fështirë ka ka një fije, por në të kohë kena ujtë për vegla punet. Vitet e para në rëshimin e demokracisë u kërju një sej rëmujet, fillu me në hytë qytetartë në për tubat e ujtët, sot ka ujtë bolshë. Për mytet e stacionit pompave kanë kënë problem, parësy se kanë kënë pompat poshtë. Kena shkuat natë për shama, i kena hekë pompat për i punë. Najtë i shkuata i zdekat e Europovina. Masi i ku ujë, kena shku i kena bunë dhe herë. Në qëllësi është në morje bëjegi e fështirë. Vendosja matësve të ujit kudo ka bërë që qytetarët të jenë më të përgjegjshëm, gjithsesi 65 vjeçari e ka një mesazh për ata që shpërdorojnë ujin. Qos e derdje e kanë lëg rrugën, sot janë të gjithë me moca, gjithkush e lën ujin. Për ta se shpërdorojmë ujin, i bëj thirrje, mundësisht me e kursi ujin e pishëm. Uja jeta. E kënë që edhe i fijem i fort hala fizikisht, do të vazhdej të natër, profesionin. Ti e shi dëllik, dhe me thonë, knajci e mëlla kur e kërë një punë edhe del me sukses edhe merë urimet e familjarve. Kujtim Luli në Shqipëri, por edhe në Kosovë rezulton si hidrauliku më i gjatë i ndërmarrjeve të ujësillësit. Për këtë fakt, ati ju dorëzua një çmim simbolik në një konferencë të përbashkët të zhvilluar mes shoqatës së ujësillësit të Shqipërisë dhe Kosovës në Prishtinë. Tek sa i pranishëm, ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti.